Mrekullia e kordonit umbilikal gjatë kohës kur fëmia është në barkun e nënës. Zoti thot në Kur'an, i lartësuar është Allahu, krijuesi më i përsosur. Kur fëmia është në barkun e nënës, kordoni umbilikal i tij është i ndarë brenda në tre tuba. Tubi parë që transmeton oksigjenin për të marrë frymë. Tubi dytë është ai nga i cili del dioksidi i karbonit që të mos mbyteni. Dhe tubi i tretë që ju furnizon në ushim ndërkohë që jeni në barkun e nënës. Zoti thot në Kur'an, ai krijoi çdo gjë duke e përsosur në mënyrë të qartë dhe të matur.